Natën e 30 njëtëtorit, të gjithë kryeqytetit ishte mbuluar në petkun e Halloween. Ndonëse nuk është një traditë e jona, të rinjtë përsëri zgjedhin ta festojnë. Halloween dikur kishte të bënte me fantazmat, skeletet, djajt dhe shtrigat, e përpasojat dhe kostumet ishin të ngjashme me to. Por duket se në Shqipëri, veshjet e frikshme ja kanë lënë vendin kostumeve ekstravagante. Halloweeni nuk është një festë tradicionale jona, por pse jo, për të kënaqur, është një festë që bashkon rinjin dhe kënaqemi të gjithë. Sa të ka kushtuar gjithë luku sot? Luku sot më ka kushtuar 100 euro. Bashkë me lentët. Kam vendosur të jem një djallë. Po festojmë si gjithë festat e tjera, por jo që të jem shumë e çmendur të bëj modifikime në fytyrë apo në veshje, thjesht sa për ta festuar siç e feston gjithë bota. Për barë dhe lokalet, kjo natë shihet si një mundësi e mirë fitimi. Vetëm për këtë natë, mbi 2 milion lekë ka bërë vetëm organizimi me veshje dhe uniformën e të gjithë stafit tonë. Midis kungujve, rrjetave të merimangave në Shqipëri të ftuar janë dhe balerinët, diçka jo e zakont në këtë festë.